Ej, sot nisën në punë. Në shkojmë, në shohim, në hajmë bukë, në pajmë. Momentin e ka Gostivarit t'ja fësim, të jo. Një fësim për në Gostivar më duket ka Tetova. Sot. Nuk e tava e keqe. Nuk e tava e keqe, një fësim për të ato Shkup. Monet, të jo. Me ne ka Struga, të jo. Bolin tre. Nuk kërkojme shumë, 5 like-a për kitë. Për kitë video. 5 like-a na bëj pjesën e dytë. Na bëj pjesën e dytë. Sot në bon video me video. Në hajmë buk, në pahajmë, në shatërejsim, sot në shejer.